prita që i nxjerrni ato punime. Sa prita. Prita që i nxjerrni ato punime që mos do aprishun e shikuesve me gjithë ja. Taran taran. Personalitete, atë dhe dashuri, art dhe gjitha këto i sjell Elsa Fondaj, 14 vjeçare, punimet të saj që i bën me gozhda dhe pejnë. Mirë se erdhe. Po shohim shumë punime Elsa, me aq sa po mundem unë me pa, edhe pse nuk jam hiç kështu artiste. Këtu jam vetëm ndër disa ndër. Po duken të vështira për me realizu, marr parasysh që bëjnë me pemë, por edhe me gozhda. Po për ty sa janë të vështira, sepse mua po më duken realisht shumë vështira për me realizu. Fillimi ka qenë i vështirë, por tash gadal duke punu. Jam mësuar, realizoj çfarë do punimi. Sot merr kohë një pikturë e tillë? Një punim mundet me marrë kohë për shembull një javë deri në dy javë, se babi bën vendosjen e gozhdave, kurse unë realizoj me pejë. Po si nisi Elsa kë art juaj, kë punim dorë, nëse mund të themi, në mendimin e babait, ju tashmë që po flasim, jeni vetëm 14 vjeç, po punimet bëra edhe në vitet kaluara. Si nisi, si u inkurajove? Dëshira ime dhe familjarve ka qenë që gjazhë me punu, tim të ndjerë, si me majtë një punim pak më të veçantë dhe na lindi ideja për fillimin e këtyre punimeve, që tashmë jam me porosi që 2 vite. Dhe bërë një porosi, po, ka kërkesa që ti marrin këto punime? Muj me ba dhe për dhurata dhe për porosi për çdo lloj, si natyra, emblema, portrete, logo të firmave e shumë të tjera. E ke ti ndonjë prej këtyre punimeve më favorite? Punimi i gjogjit, sepse gjithmonë e moj në zemën time. A është i pari ai? Po, punimi i parë ka qenë. Dhe ai është punimi më i mirë. Nuk do të harrosh asnjëherë, sepse ka qenë një rrugë e mbar duket për ty. Ai punim pikërisht që nisi dhe sot kemi punime të shumta, personalitete të shumta. Ku inspiroheni? Si i zgjedhni këto personalitete që ti sjellni për te atyre porosive që ju mund t'i keni? Po për tretet, për shembull, kemi të dëshmorëve që kanë dhënë jetën dhe familjarët e tyre kanë marrë porositë tek unë. Kurse për persona të tjerë si Adem Jashari apo Skënderbeu Ibrahim Rrgova mund t'i kemë edhe në ankant që i kanë bërë. Këtë ankant ku mund ta shohim ne? Në rrjetet sociale te Elsa Fondaj dhe Art. Aty i ketë gjitha dhe punimet, po besoj që dhe numrat kontaktues ku mund t'ju telefonoj njerëzit që t'kenë pak Art Elsës edhe në shtëpit e tyre. Po, si bëhet Elsa, fillimisht përgatit ndonjë një skicë, sa më pas ndjek me... Babi e bërën pastaj vendosjen e gozhdave, kurse unë realizove pej. Po, bazën aty që të vendoset një figurë, ku shë bën? Janë gozhdat, apo duhet gozhdat. Një punim? Gozhdat. Po gozhdat, kur do t'i vendosësh vetë, që të mos kesh nevojë për babin? Çka të duhet ndihma? Po tashmë edhe pak sa të rritëm edhe i vendos vetë. Ndërkohë, ku mund të shohim ato? Po na thot regjia që mund të shohim edhe punime të tjera që i ka përgatitur. Kemi pra emblemën e UÇK-s, këtu që po e shohim. Kjo është një portret në formë të lulës. Si një fityr, pra... E vajzës. Kalojmë tek një tjetër. Shqipëria e madha. Po. Edhe kjo ka qenë në kant, edhe është halo. Po... Kjo është logo e familjarve që e kom dhuru për Afrim Bunjakun. Po, pra kemi logo në policisë Kosovës, bashkë me përshkrimin heroi Kosovës Afrim Bunjakun. Kjo është genocidi në Kosovë, pjaka e hapur, edhe këta e kom dhuru. Këtë edhe kemi në studio më duket. Qëfar thonë ata që i dhuran këto punime? Sepse përtej porosive, përtej dhuratave që i bëm për institucione, ka uzat shumë të shoqërore tonat, po besoj ke njerëz të zemrës, ke njerëz të afër që shpërblimet të tua ndoshta njihen të këta afërmit. Çfarë na solli Elsa, na solli punimet të saj. A ndjehen mirë ata kur i marrin këto punime? I falenderoj të gjithëve që po morën për krojen,
dhe janë shumë të lumtur sepse jam një 14 vjeçare që po realizoj këtë punim arti me peng. Me peng. Kur themi që jam 14 vjeçare, ndërkohë edhe në shkollë. A do të jetë ky fokusi i jetës tuaj arti që do ta sjellni apo të pëlqen edhe ndonjë profesion tjetër? Tashmë jam në klasën 9, kurse të mesme do të vazhdoj për art. Për art, nuk do të ndahesh nga arti. Jo, që më ka vendos. Po. Ma mirë kështu lirë. Se ti, për shembull, te ke kjo ekonomi. Gjithë mirë më shembull unë. Sa gjithë unë. Ne dhe punon nga sotor. Dështë unë si jam shembull i më i mire. Që të pasë shyraj të bëmat. Po, saj përket Elca çmimeve, sepse tha që punon edhe me porosi. Si variojnë çmimet? Po, a mbas punimit, apo se si shkan? Mbas punimit, për shembull, për tretje është lyp më shumë detaje, po. Edhe është shmimi pak më i nalt, kurse te logot e firmave është një mesatare. A të ka ndodhë do njëherë, ku nuk të ka pëlqy një punim, se si është bërë dhe është dashtë edhe njërë nga fillimi? Po, të një portret, ka qenë një foto e vukër, dhe kemi vendos, gati që kemi përfundu, por jemi këthyre njëherë. Për i këthyre dhe njëherë. Po, këtë në studio po isha një palë gërshër, po shë peng po ashtu, si i thonë ato, ke përzgjedh dy ngjyra, do të na demonstrash diçka në pikturat që i ke? Po, mund të realizoj. Qka do të bësh me ngjyrën e zezë dhe ngjyrën e verdhë? Mund të mbushi shkronjat e ushtrisë, UÇK-s. Pra, po bëjmë një demonstrim të drejtë për drejtë, këtu në studion e Rreth Rrotull. Sa shpejt e bën Elsa, para më ndonjë dy lirik. E, po ta shet, sa e ka marrë dorën kësa i pune. Në bitë gjitha Elsa, qëfar më bëm për shtypje Erzam? Që disa prej punimeve që pas ka vendosur t'i ketë në Ankand, pikrish të regojnë një Shqipëri të madhe. Të rëgojnë u shtrinjë që të lirimtarë të Kosovës. Opa, të ndimojt diqka, Elsa? Jo. Të rëgojnë pra herojnë, të rëgojnë sakrificat të popullit tonë, e ku ka më bukur që këto të përkthehen edhe për mes artit, ku ka më bukur që ti kemi të vendosura në për ambjente tona, në shtëpi tona, në zyre tona. Doja ta kemë edhe një portret të tilë. Këtë doja. Në është e shkon mirë me shku Elsa, zbile me janë bajt pikturën. Po. Tregu vetëm pak, bëhu me i gjindë shumë. Më së pëmarë fokus shumë në hapsira, po zë... Këtu e kemi pra... Kjo të kam betë në gjysma, Elsa? E ke lënë për ne që të demonstrësh? Lypë më shumë po, për t'i plëcuar. Shamull shqiponjen apo shkronja? Pra, shkronja du t'i kemi me ngjyrën e verdhë këtu, dërsa këtu lartë, që kë kuq e zi verdhë, po t'lem që të mos mundohë shumë, e kemi vetëm shkronjën u të realizuar nga Elsa. Përfundaj shkronja u? Jo. Apo duhet e ndë që të mbushët? Tonë nuk mund të përfundoj këto, përfundoj në shtëpi. Kur dim që kemi të bëjmë me gozhda, a kemi edhe dëmtimen të njëherë të gishrind? Po, unë ma shonë, bobi pak pa pak. Po, sepse ju manuvrani në bi gozhdat që janë të vendosura dhe gjithë shka lidhet pra për mes penjve që vetëse po mund të ashojmë. Një farë forme kemi një qëndisje. Apo jo, nëse e quaj mirën. A mësove lirek? Po, unë po shikaj, ndërsa shkronin që pas pak dhe ta bëj vetë. Dhe të provajt pak të në që ta bëj. Se, Erza, këtu që ka po kuptejnë e gjatë kohës, apo po i vendosë pëjnët,
te gozhdat, Elsa, nuk është vetëm të vendosen, këto shiko, po marrin edhe formë. Jo vetëm sa ta mbushim atë. Isha duke po tash shkronja që sa vështirë mundet me qenë. Të shta mjaftojnë, Elsa në mënyrë që... Po, koncentrimin maksimale paska, shkronja u kry. Thuaj se përfundoj, a? Sigurohem që të mos na bie kjo. Ta shkronja që, për më bë, vazhdoj. U që për më bë, do të vazhdojsh të bësh në shtëpi. Edhe gjitha këto pra i gjeni në Instagram të Elsa. Në mënyrë që të mund të sheni të gjitha, keni ndonjë kontakt me Elsën, pse jo. Kush më shumë kërkan kësë lloj pikturash, kësë lloj punimesh? Kemi shumë njerëz të ndryshëm, po këta qoshtë, do me thonë, të Gjermanisë dhe Italisë, lypin më shumë. Këta kërkojnë më shumë, t'i marrin me vete në salonet e tyre. Familjarët apo logot e firmave që i kanë jashtë. Ndërko, për pasionin tua, ju thatë që do të keni artin në fokus edhe pas përfundimit të shkollës filore, po e them, apo të mesme të ullët, me qeni në klasën e nënt. Ku do të fokusoni të kë arti? Do të gjithë një që të keni art figurativ, që të keni piktura, po si do tjetë? Nuk kam vendosur halo, se të është pak heret, po besoj që në art grafik nështë. Art grafik, pse? Më pëlqen më shumë. Të pëlqen më shumë. Po do të me shiqu halo. Po, pasi që shkolla mes me gjithmonë është një determinim i asaj se ku do t'jemi më vonë, kështë që... Unë do të me ndryshu mendja. Po, këtu duhet kujdesemi se qka zgjedhim në mënyrë që t'na hapën rrugët. Pas që keni bërë edhe për personalitetet të ndryshme, a kanë arritur që ato të shkojnë në adres të atyre personaliteteve, për shambull kur kërkova për ju në internet, pas një video që e kishit bërë një portret të Luiz Zejlit. A i shkoj Luiz Zejlit? Jo. Jo. Kam përësit kështu. Fansat? Fansat. Po, është një punëtor të Golden Eagle, që punën aty dhe ka përësit. Sa vështirë ishte me u bo Luiz Zejli me penjë dhe me goshta? Nuk ka qene vështirë se të e punu e të shiqun një tube. Në, Luizin. Pra aty i gjenë gjitha figurat për mes videove, fotografive që mund t'i marrësh. Po nga personalitetet të tjera, ku i t'i ke bërë portret? Nga yjet tona, njerëzit të famshëm, që ndodhën për te i personalitetetve gjithmonë që i panë. Kam bërë shumë si Skënder Beo, që është këto, Ibrahim Rëgovën, Adem Jasharin, Bislim Zekullin, Sevdi, dhe shumë të tjera. Pra herojnë e po ashtu edhe gjithë dëshmorë të cilët kanë qenë pra në... E shë Eliriku si të vështirë me obo portretin sa? Po, s'po besoj që më shemë muatë vështirë. Sa? Paj, po. Fotografia minimizohet, bët më vogël, edhe hapsira të gjendën mjaftuashëm, po besoj më zë. Për mua nuk është i vështirë. Nuk është asë një punim për Elsën i vështirë. Ne të falendrojmë që ishë sot në Rrethë Rrotull, të urojmë shumë suksese, të urojmë shumë punë të mirë, të bëni ju bashkë me babajnë, sepse me të vërtet të punimi janë shumë bukra, shumë breslënse, dhe tek sa pash që e realizove pikrisht aty të shkronja u, pash që kishtë edhe vështërsi, kështu që gjithë kjo pasion, gjithë kjo punë pa dëme në gishtrinë. Faleminderit shumë që keshë. Knaci ishte, Jona. Ndërkohë ne kishim këto në studio, Elsa Fondaj. Elsa, do të largohemi gjithë pas pak me gjithë pikturat, zëpëse po e përmbyllim edhe emisionin. E cila pra na demonstroj edhe live këto në studio, se si punohet me penjë dhe me goshta, edhe liriku pak, mori pak nga zanate Elsës. Tash për i vazhdoj shkronja tjera, u që për më bëjshte, të ta bërë dhe u që kë lartë. Shkronja u duk më e letë për më bo. Në krasim e shkronjat e tira nga perspektiva ime. Mirë, që shkronin u e bëri Elsa, unë po e bëj shkronin që? Dhe shohim si do t'dalj. Okej, dhe në thonë të në tënë. Elsa, me... Se qfar note në fundë e merë. Po. Sepse ka
kam përsëri me dyshe që nuk mund ta bësh. Po po, ti gjithmonë ke me dyshe ndaj meje, por do ta tregoj pas pak, do ta postojmë në rrjetet sociale. Pa e gol. Ne ju falenderojmë që ishit sot në Rreth Rrotull, patyshim do të kemi edhe një takim tjetër nesër gjatë gjithë javës nga ora 12 për të sjellë aktualitet, biseda të këndshme si kjo e fundit në Rreth Rrotull. Ne shihemi nesër në orën 12, ju gjithë ata që ndoshta keni humbur në një pjesë të emisionit Rreth Rrotull, mund t'i gjeni të gjitha materialet në faqen tonë në Facebook e gjithashtu edhe në YouTube tek Radio Televizioni Dugaxhini. Ne shihemi prapë nesër e deri atëherë, mirëmbëjtje.